Java e 10 e Superligës starton të shtunën me dy ndeshjet e para të saj. Në kryeqytet Tirana shpreson të vazhdoj serinë e rezultateve pozitive në ndrejtimin e trajnerit të ri Ilirdaja, edhe pse në letër përballja duket më e lehtë kundër Tërbunit të vendit fundit në renditje. E kemi përgatitur ndeshjen në detaj për aq kohë sa kemi pasur në dispozicion dhe mendoj që do hyjmë me një mentalitet fituesi duke respektuar maksimalisht kundërshtar. Ndërkohë Partizanit i duhet të mbrojë vendin e parë nga fusha e vështirë e Laçit. Sipas futbollistit Ditmar Bicaj, edhe pse çdo skuadër tashmë është e motivuar ndaj Partizanit, të kuq do të bëjnë maksimumin ndeshje për ndeshje për të mbajtur kreun. Çdo ekip tani që luan përballë Partizanit jep më shumë se çka dhe ndej tani, sepse do luajmë ndaj kryesuesës. Ndaj çdo kundërshtari do luajmë vetëm për fitore, s'ka rëndësi kush është Tërbuni, Laçi, Skënderbeu apo Tirana. Për ne kampionati sapo ka filluar, kështu që kemi akoma shumë punë për të bërë që të shkojmë atje ku meriton Partizani. Në takimet e tjera Teuta pret Flamurtarin, Bylis përballet me Kuksin, ndërsa Skënderbeu pret në shtëpi Vllazdin. Pas 9 javësh Partizani kryeson në renditjen e përgjithshme me 25 pikë, i ndjekur nga Skënderbeu me 3 pikë më pak.